Një tjetër rrugëre që lidh dy fshatrat të Tiranës është brenda standardeve, duke nxitur zhvillimin e zonës përreth. Flasim për aksin që lidh fshatin Dajas dhe Gurë Madhe. Kjo ka qenë nga rrugët ka pas më shumë nevojë. Kur ti thua Far, kur ti thua Dajt, kur ti thua Kashar, mendon le të themi rrethin e parë të Tiranës rurale që sigurisht ka përfituar edhe nga urbanizimi, edhe nga të mirat materiale të Tiranës urbane që ka kaluar për te i vjes së vjetër të verdh dhe për të sjellë pasuri e për të rritur vlerën e pronës. Tani jemi ke brezi i dytë, edhe kur themi Petrela, kur themi Ndroqi, kur themi Peza, Vajçari, jemi tani tek brezi i dytë i këtij zhvillimi dhe sigurisht rruga sjell një pafundësi të mirë. Rritet vlera e pronës të dy krahët, ku shikon një pjesë është bërë me zona rezidenciale, pjesa tjetër ka një zhvillim të jashtëzakonshëm falë mbështetjes së ZHB-s. Për krahun e bashkisë, përmirësimi i infrastrukturës do të nxjisë investime të tjera, duke hapur edhe më shumë Tiranën. Është vetëm çështje kohe sa një pjesë e akomodimit, e turizmit dhe e hapësirave me shtretër të vinë edhe në zonat periferike të Tiranës me unazën që i lidh. Kjo rrugë lehtëson qarkullimin për afro 800 banorë të zonës, duke i dhënë më shumë akses lëvizjes mes kryeqytetit dhe Elbasanit.